Questa abitrice tu l'hai avuta dopo quando vai? Привет, Вилич. Qërë ndohë në kokët ishte? Fjeshtë mora policin për një moment, sepse nuk po më linde të dilja, sepse kishte me rakshu edhe njoftova policin vetëm për ta trembur, dhe më pas ata erdhen të dera, pogodisin, dhe dola ka stile në qatia për t'i thënë ndaloni, mos i bini me, se u nervozua shumë. E kash. Një më pas gjitha Sa shumë. duke vove që ta meri policia? Thjesht për ta trembur, asgjë tjetër. Se është që po më bëndi në i gjekë shumë. Kur dola jashtë, po i thoja që mos i godisi me derë, sepse unë dola thjesht. Lerë. Ata, po, lereni me kash, ata vazhdoni. Unë isha në polici pasaj, dhejta gjitha të orë, e kash. Çfarë do thonë policia? Asgjë, unë po i thoj, po i lutesh, a vile, le, mos godisni me, se do acarohet. Ju e dini të çështën që ai azarosh nga policia? Po. Edhe vetë polici. E Do dini, azarohet. po.